Protestuesit do bllokojnë të gjitha akset nacionale. Po, ku do të jetë Lulzim Pasha? Vetëm pak orë ndajnë nga nisja e protestës së opozitës, ku ndryshe nga herët e tjera, sot ka zgjedhur që të bllokojë rrugët kryesore të vendit. Mësohet se kreu i Partisë Demokratike Lulzim Pasha do të jetë i pranishëm në Milot, ku do të bllokohet kryqëzimi që lidh veriun me jugun. Po kështu mësohet se do të bllokohen rrugët në Tiranë, tek Shqiponia, në Durrës, tek Plepat, në Fiersheq dhe Bradashesh Elbasan. Bllokim të aksit rrugor nga protesta e opozitës do të ketë dhe në Milot, tek karburanti në autostradë.